Do sjellim një amendament që shpresoj ta pranonin parim, pavarësisht sa i kërkon 28 vota sipas kushtetutës për tu futur në procedurë sipas cilit presidenti i Republikës së Shqipërisë duhet të zgjidhet me votë direkte nga populli shqiptar. Qukur prezantoi iniciativën e tij dhe të koleges Mimoza Hafizi, deputeti Ben Blushi nuk e fshehu pasigurinë se kolegët e tjerë do ta përqafonin projektin e ndryshimit të kushtetutës. Në fakt, afro 3 javë nga prezantimi i amendamentit, numri i firmave të hedhura mbi propozim është vetëm 10, pasi veç 8 deputetëve të tjerë që u bashkuan iniciatorëve, nuk janë bashkuar kolegët e tjerë. Por ky projekt rrezikon të mbetet vetëm një shprehje e vullneti e 10 përfaqësuesve nga populli, pasi pa firmat e 28 deputetëve, amendamenti nuk mund të jetë pjesë e punimeve të kalendarit të kuvendit. Edhe në rast se këto vota sigurohen, programi i punës së kuvendit tashmë është përcaktuar dhe sërish është në dorën e një marrëveshje politike për ta përfshirë atë në ndryshimet kushtetuese të reformës në drejtësi. Prandaj Mimoza Hafizi jo më kot kishte këtë thirrje. I pyesim sot partit, PS, PD, LSI, a janë për zgjedhjen e presidentit nga populli? Nëse janë, pse nuk firmosin amendamentin? Me sa duket edhe Hafizi dhe Blushi e dinin këtë skenar që politika do të fliste me heshtje, por propozimin e tyre prandaj dhe ju drejtuan qytetarëve për të firmosur një peticion online për zgjedhjen e presidentit nga populli, por firmat online afro 10.000 të qytetarëve kanë vetëm një vlerë morale, pasi ligjërisht vetëm 28 firmat mund të kthejnë në ligj dëshirën e tyre.